Përshëndetje, kemi bori modele të ndryshme pa fund. Kemi mbi 50 modele, kemi me një bori, me dy bori, me tre bori, me pesë bori, me gjashtë bori dhe me radhë, me sa bori t'ju duhet juve. Boritë janë 12 24 volt, janë me melodi ose pa melodi, me ajër ose pa ajër. Unë do ju prezantoj këtë zhurmusin, cilin e montoni mbrapa, në traktora, në kamiona, në piruna, ku dëshironi ju. Në traktora montohet 12 volt, në kamiona montohet 24 volt. Pastaj në piruna montohet nga 12 volt deri 48 volt. Pra dhe ju që keni piruna 48 volt mund ta montoni. Për vetëm 800 lekë copa bëhet i juaji. Cilësia shumë e mirë, transport në gjithë Shqipërinë. Ja t'ja dëgjojmë çik zërin. Mos i humni këto super oferta.